drejtën e vetë tjetoj, por ama do respektojnë mbi gjitha të drejtën e qytetit për të cu për para dhe projektet që akomodojnë dhe ata që janë nevojtar nga tërmeti, sigurisht dhe ata që janë banon të cilët do t'i marrin metrat katror njësoj si që i kishin. I kishin të pa legalizuar, të pa urbanizuara, sot do t'i kenë të urbanizuara, të legalizuara dhe do të bashkëtojnë me ata njërë që do të marrën shtpite reja prej tërmetit, prej rindërtimit nga tërmeti, por ama më të mira, më të forta, më të bukra, me qelësa në dorë dhe me qëra të paguar deri sa të vi a i moment rëndësishëm ku transferohen nga shpia me qëra në banesën e tyre definitive. Duhet ju falenderoj të gjithë nga zemra për durimin, për dashamirësin, për mirë kuptimin, unë e di që sa arë që ka projekte, ka gjithmonë zëra që i frynë politikës e mundohen të përdore njerëzit si mish për topë, e kam parë këtë kudo, sot po ledzoja statuset e këtyre që ta një kujtuan për, për teatrin, me demek do bëhen kula, ishën një të të njerëz që humbën në gjyqet për shpife, edhe për sami frashen kur thanë do bëhen kula, edhe për këndin e lodrave që thanë do bëhen kula, edhe për pazarin që thanë do bëhen kula, dhe për kalan, edhe për gjitha to hapsira që janë bërë sot një hapsira të jash që i kanë shtuar vlerën pronës, po sidomos kjo hapësirë këtu. Kjo është një hapësirë që është tamam veshka me zdiamit. Ne jemi 20 km nga Tirana, jemi 20 km nga Durrësi. Jemi në një xhadë kryesore dhe ku lexoj historitë shumë prej familjeve që kryeministri shtrëngoi duart për para pak, ata që vinë nga Kërçukja që është 5 km në këmbë që nuk ka as xhadë dhe praktikisht kanë zbritur në rrugën kombëtare të Tiranës dhe Durrësit, do të kenë realisht një transformim të jetës. Dhe e mbyll aty ku e nisi. Nuk bëhet fjalë për llaçetulla, po për transformuar rrënjësisht jetën për një gjeneratë që do duhet ndërpresi ciklin e varfërisë, të atyre që ishin thuase të destinuar të jetonin në periferit më të largët, e për të shfrytzuar këtë mundësi fantastike të rindërtimit, për të qenë afër rrugës, afër shkollës, kopshit, çerdheve qendëshëndërcore e për të filluar një jetëre për brezat e rinë të ndroshë. Ju falenderoj gjithë dhe nga zemra dhe kam kënaqësinë të ftoj zvëndës kërë e ministrin Arben Ametaj, që ka qënë bashkëpuntori i më jafërt në gjithë të proces që me durim të mamë së ku qërojë Moriz edhe për gjithër problematikat e ashtë zakonshme të pronave në këto ambjente më problematikat dhe të vështira si s'ka qënë kombinati e pesmaj, ashtu dhe për të siguruar që në mbajmë ritmin, panvarsisht, si s'ka qënë porosia kërëministit, panvarsisht është pandemia, panvarsisht janë rritur të shmimet, ki të qojnë punët fund, ashtu si që me zelë minutin e parë pas tërmetit. Zotis Vëndës Kërëministër, ju lutën fjallat.